Ditë ti kom të qoja, s'kena bo lafta. Qashtu? Po, vëllai në dy ka. Prejnë veç dy të fort. Mas buke, mas. Mas buke se vërtesë. Po thojnë s'ka si çaj i Vushtrrisë, e na kena në Vushtri, me provu çajin e Vushtrrisë. Së radhe kena mësu te çajtorja Fisi, ku ofron vetëm çaj dhe kafe, me mësu pak a shumë pse e ban veçan çajin e Vushtrrisë dhe me provu edhe vetë bashkë me kolegët. Unë jam Nebi Gërxhaliu, i lindun e i rritun në fshatin Studime të Poshtme, komunës Vushtrrisë, që 20 vite në korrik bëhen që tash që punoj me kafe çajit. Një punë mesatare, një punë e mirë, katër familje bëhemi idare prej saj, tre punëtore edhe unë, plus e kemi edhe qira që e falenderoj Bashkësinë Islame që ne ka dhënë mundësinë me konë këtu me lokal, mirë është, nuk është keq, myshterini kem të mirë, myshteria ndrohen qysh në 4 në mëngjes kur çelet kafja, diku 10 në 5 është çaji i gatshëm, edhe, po, edhe deri në 10 mbrëmje. Në 10 mbrëmje, me me dikush e vazhdojmë, jo, çatër e lajmë, e pastrojmë edhe dalëm ecëm për shtëpi. Çajin e Vushtrrisë e bën veçantë, kafen në përgjithësi e bën veçantë shërbimi i mirë, çaji i mirë të tëna. Punëtorët i kam më të moçmit në Vushtri, do me thonë qysh që 40 vjet që e punojnë këtë punë. Po, e kem një në Shankaj punë para ditë, po që tërë për momentin nuk është, ai që 44 vjet veç që të punë e punë, nuk punon tjetër punë. A je merakli i çajit ti personalisht? Po mos me konë në secilën punë që e don edhe e punon, edhe çaj mos me pi se punon. Nëse s'është sekret se çaj e pindi. Jo, nuk pi shumë. Për para kem pi shumë, tash ma pak, e kum lu duhan, si të lesh duhan, çaj shkon me duhan. A keni myshteri që pinë shumë çaj që pinë 10-15 Po, po, po. Përgjithësi janë qasë. Është biznes i favorshëm, profitabil. Po jo, idare më bo. Nuk ka, do me thonë, diçka një fitim të veçantë. U bo koha, 53 vjet, nuk jam met më me shku me më grah kërkush. Kështu që tu po punojmë 4 vetë, do me thonë, jena ta më shok mirë, punojna Edhe po ashtu është vend, punoj te çajtori është vend i qetë, nuk ka i qetë, as nuk kam loja, ja, as nuk kam loja, as nuk kam ato, mas orës 7 mbrami i qesëm burr, do shoqni që avon dy tavolina, lujna për qef tonin, nuk kem, do me thonë, as domina, as shoh, as ato, në tjetër anë është kafja që i ka ato loja, po shajnë, po dominat, na jo. Pej 2005, do me thonë, korrik 2005 në u qenë, nuk kum pas telashe me as një njeri, as një fjalë në rrugë të keqës. A din ku është sa çajtori në Vushtri? Shumë janë. Shumë janë. Themi shumë i vjen me dhjetra me qindra, po? Ja, dikun të 20-shi, 20 çajtori. po, afër 20, pa thëmë se nuk jem Po, me përkthy kështu i vjen me qindra sepse Vushtria është shtet i vogël. Po. Krahasim me Prishtinën. 65.000 banorë, 68 katune, Edhe një pjesë e madhe e çajtorëve ishin këtu, mund të po po që do i kem dikun afër 1, 2, 3 4, 5. Ka që pinë çaj i vjen që s'pinë shtëpi, apo pinë edhe në shtëpi edhe Ja, këtu. çaj i shtëpisë nuk ka si i kafës, Pse s'është? se është më i mirë në kafe se në shtëpi. A e di shembull? Pse? Se këtu vlon gjithë. Vlen gjë. Këtu është në 300 gradë temperatura gjithë. Në shtëpi si të vlon derë dhe gjygymi janë alni edhe hup shijen. Do të thonë në stop në temperaturë të lartë që nuk ka më shishëm çaj, ha? Shoq, Vushtrria njihet për çaj. Ne kemi ja fatin më të mirin që i kem dikun 5 importues çajit që njihen do me thonë. Me emër. Me emër. Kemi monën me bylbyl carit, do me thonë e mona me bylbyl, që e përdori që 19 vjet për 20 nuk përdori tjetër. 10 euro e 45 cent kushton një kuti e qëti çaj. 10 euro e Po, 45, që tash për moment. S'është sekret sa kila çaj shkojnë në ditë? Nuk e di se punëtorët e përvlojnë, unë nuk e përvloj. Ja. Sa gjyma tre formë do të ketë, na? Tre janë varet prej qefit, që janë në qefin e ti. Ata përdoren si mas kallabllok. Përvlohen 2, 3, A i thejnë gotat hiç? dhe janë gota se ujin rrën. Pej të ftoftit nxehtë, pej nxehtit në ftohtë, gota kërës. Për bashkë po nuk po më shumë. Që kjo fotografi është qësoj rrugës që tu ku jeni hi. Do me thonë, fillon me Berbernicën aty, ku është artori u kun kustar Saraçi, u kun gjelltorja ku janë që tash, Mishtorja, do me thonë tash janë gjelltore dhe qebaptore dyja. Ku është NLB Banka, u konë dugani i tekstilit. Kur? Në vitet 68, që u ku qitë flamuri, 1968-ën. Që këtu, në qitë ven, u ku kafja çajit, që ku janë tavolinat, do me thonë. Edhe sot, do me thonë, e mojmë henës që qitë traditë që to, këto e ka punu i ndjeri rrobaqepës Xhemajl Mulaku, që i knojmë rahmet, do me thonë. Aty janë para po do disa pleq të shku në xhami, se xhamia për para u konë qatë pjesën që aty, edhe do me thonë njihet si kafe me traditë. A i lu çmimi jo, se është çmimi 30 cent. 30 cent çmimi është pej vitit ri. Po vitit ri, ja? Po. Duke thonë 25 cent apo 20 cent? 20 cent. 20 cent. Mos i Ka, jo, po, mos i lëviz pak, me ka dikun 20, ka 25, të unë është 30, po edhe myshteria janë knaqën, dora jo. O shumë pizza. Dy qaja, veç dy qaja. Ditë e kam dy qaja, s'kena bo lafta. Qashtu? E kypim bashkë. Allah, s'o s'pi ma shumë, jo. Jo. Dalëm ka herë, rrim që të knaqe me shoqni, pensionera jem. Pa djavgji ku ti bëjsh të 5 vetë jem me zërë. E, po, pa djavgji, po sigurisht. Jo, dhe me qajet, bu që tërë s'ka kurkun. Ato. Cili punë për çka? Është puna që Vushtrria kon me zotni, a dini jo? Zotni kanë rënua. E që ata na kanë lënë. Ah, Po, pim, pim, atë dy tre qaja edhe në pikë. Ndetje. Jo, vëllai në dy ka. Prej në veç dy të fort, ta kam thënë pesë, i pin me një Po tonë. do me pi ma shumë se i ka dhe gruaja ka nalu mua. Vëllai po ma shumë i bëj zmet ky se aja. Po sigurisht. Me këtë si me këm bojës mes si kështë e gruaja, po. Allah i pi 3 4 5 çështë. Po i në shpi qysh jo. Shpi unë jo, s'ma kam më kupi në shpi dhe që të pi. Pim dhe në shpi këtu thonë. Mas buke, mas Jo, mas buke se martesë. Mas martesë. Qoj?